Reforma e kurikulës mundësoi riorganizimin e procesit të nxënjes, duke orientuar nga krijimi kushteve ku nxënësit të ndërtojnë njohuri të reja dhe kompetencat kyçe. Kjo ka qenë deklarata e bërë nga Ministri i Arsimit dhe Sporteve Lindita Nikola në takimin e saj me mësues të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme në rrethin e Kuksit. Skema e re e pranimeve është vetëm funksion të meritës tuaj. Ndaj universitetet kanë shpallur kritere, ju do të merrni gjithë informacionin në të gjitha rrugët e mundshme, asnjë shqetësim për faktin që lidhet me transparencën. Gjithashtu, në sajt të financimit të Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve në qytetin e Kuksit është mundësuar restaurimi në 16 objekte shkollore dhe 4 palestra mjedise sportive. Buxheti i arsimit mbulon edhe transportin e 301 mësuesve dhe 1987 fëmijëve të Kuksit, ndërsa për të ardhur në ndihmë mësuesve që punojnë në klasa kolektive, Ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola dhuroi aparate audiovizive dhe platformën digjitale të mësimdhënies.